Në bibliotekën e qytetit të Shkodrës u zhvillua veprimtaria promovuese e librit Lëvizja për rivendosjen e lirisë së besimit fetar në Shkodër 1989-1990 e autorit Bajram Xhafa. Ky botim sjell një kontribut të rëndësishëm në dokumentimin e historisë së rikthimit të fesë në Shqipëri pas dekadave të ateizmit komunist. Autori tregon mbi përmbajtjen dhe filozofinë e librit duke theksuar se ai përmbledh ngjarjet, dëshmitë dhe zhvillimet kyçe të periudhës 1989-1990, kur Shkodra u bë qendra e parë e lëvizjes për rikthimin e lirisë së besimit. Në libër unë trajtoj fillimin e lëvizjes për demokraci në Shkodër, por shkodranët bën edhe një lloj marifeti, vendosen ta kapin problemin nga instalimin e lirisë fetare në Shkodër. Mëftiu i Shkodrës Imam Muhamet Sytari në fjalën e tij cilësoi këtë ngjarje si një moment historik që shënoi ringritjen shpirtërore të shoqërisë shqiptare. Çdo përpjekje për ta rrënuar dritën e Zotit, thirrjen e tij, bekimet e tij, lidhjen me dashninë e tij, nga kushdo qoftë, në çdo kohë, nga e shkuara e sotmja e në të ardhmen, është një përpjekje e dështuar. Aktiviteti u zhvillua në kuadër të 35 vjetorit të rikthimit të lirisë së besimit dhe mblodhi studiues, klerik dhe qytetar të interesuar për këtë pjesë të rëndësishme të historisë së Shkodrës dhe Shqipërisë.